Pallati i sportit Çazim Dervishi është gati për pritjen e ndeshjes së parë në shkodër të Ligës Ballkanike të basketbollit, ku do të luajë skuadra Vllaznisë ndaj Mornar. Drejtori i klubit Shumsportës Vllaznia, Mark Roçi, ka dhënë detajet për përgatitjet e fundit që janë duke u realizuar. Siç e vënë rreth, këtu gjithçka është drejt përfundimit. Unë përfitoj nga rasti që t'i bëj thirrje të gjithë bashkëqytetarëve tonë që t'i përshtaten rregullave që ka Liga Ballkanike në lidhje me sjelljen në pallatin e ambientit të pallatit të sportit. Po çështë hymja duhet që të kenë kujdes që nuk lejon me pas me veti mjetet forta, shishe, ujit, çakmak, cimare, monela metalike, sepse është një nër kushtet dhe detyrimet që ne t'i zbatojmë të kushtet. Meteja i ka folur edhe për parketin, ku me ndërhyrjen e kompanisë, tashmë është gati për sfidën e së martës, pavarësisht asaj që u pa disa ditë më parë. Gjendjen e parketit mund ta verifikoni vetë si në kalumen, ju keni kënë prezent, firma mbas shqetësime që kena paraqit në vazhdimësi, ka bërë disa riparime, po shohim në ditët që vijnë, a do të ketë probleme, sot për sot nuk ka probleme. Si që shikohet edhe nga pamjet, punojësit e pallatit janë duke realizuar riparimet e fundit. Përveç ndërhyrjeve në sistemimin e karrigeve, do të vendoset edhe tabela re elektronike, si dhe kushtet e tjera të kërkuara nga drejtuesit e Ligës Ballkanike, në mënyrë që ndesha mes Vllaznisë dhe Mornar të jetë plotësuar në të gjitha kushtet teknike.